Ku ka qenë në rrugë, vlla, që në kur ka qenë 11 vjeç, është super intrigant, vlla. Për shpirt të plakës e duan të tërë kapot Kozakun, të thuash në realitet. Është kokër e bythshirit, po është intrigant, vlla. Ore, ta fusim Kozakun apo je në shë? Jo, nuk dua të futem edhe, kam bllok, vajta 2 muaj e ca. Kozak, nuk do klevisi të të fus, vlla. Qa ati flet ai, i ke qenë nga zizofrena, vlla, ai për lesh. Po se kam e ne ai, vlla, e kam atë që ka sharë aty, se ai është me tre telefona, vlla. Po jo, Ai jo, shikon ai kush- ishte me tjetrin, o vlla, me na vëll siklet neve, ja erdhi. Ai. La, ai e mori sikur ti i the pse po shan të tjerë kur atë po e shani në ata kari në pjesë. Ore, vlla! Në mbete në të dyshi. Njëri kush më e shante në live me koment, po të shau dhe tjetë njerëzit, o, nuk gjove emra Po ti. ta fus Kozakun se ka 3 orë të futet. Po shave Kozak, do të shitet e, do të shim unë, do të vim unë Allias, do të shi në byth. Po bërë nga një intrig, për shpirt e plakës, se më qatë këndi. Ore baba, duhet o Klevis, ngjo vllajin tat, kena bë shaka me rob shtëpi, ma hiq bllokun o vlla, duhet bëj paqe me ty, ja më vdekshin rob. Vlla. Mos bëj intriga, Kozak. Jo vlla, nuk bëj intriga. Për shpirt të plakës po të betohem, Kozak, të ma vdesin të. Për ata Allah. Unë i fola për mirë, ore, dhe se ai ngeli duke sharë njerëzit, ore. Po vlla, po dhe mua po Po ai më që shanta qa ai, dojo, vlla. se unë s'jam në mendjen e atij, ore. Më Unë i dëgjon fola dhe vlla. në Natasha, di një sekondë i thash, sqaroj me ty të flas me ty, që më thuaj mos të shaj njerëzit, e kupton? Pa për mua të bëj çfarë doje, po. Do ta kapin atë Klevis për zotin, nuk e ka të gjatë vlla. Për Ja zotin. bën vetes, ma bën mua. Do ta kapin vlla, do ta kapin ata gangot. Po, Kozak, lëni këto muhabete, o intrigant, lëni Lena këto o Kozak me kapin. këto muhabete. Më duhet mua këto kapin, o vlla, le t'i Pa më kapin, duhet o mua vlla. këto kapin. o. O vlla Klevis, ju të kesh mendjen o vlla edhe kaq për zotin. Nuk duhet shash njëri kot pa dashje, kupton? Nuk ka sha njeri Klevisi, o vlla, Klevisi ishte S'ka për lojë sha të njeri, shtet të o. karit, o, nuk sha njeri. La Klevisi vlla. Kozak, mos i kunja, të kam vlla, mos i kunja. Hyre, Jo, se, jo, o vlla, vlla, Klevisin mos e bëj kam paqe. byrazer me rob. E kam vlla Jetën për jetë vlla. paqe, hyre në bes, mos bëj intriga, vlla. O Klevis, ma hiq bllokun vlla, jemi deri në vdekje vlla. Ja ta hoqa. Respekt, bë follow, bëna follow, Klevis. Rob të është djali i mirë ky Klevisi, më vdekshin e rob. Po ti me Në kokë Klevisin ke familjes. bërë live që para 4 vjetë, o Kozak. Është shumë djali i mirë, me rob shtëpi. Edhe me pas hall vllai, më vdekshin rob, i ka ndihmu gjithë njerëzit, me aq mundësi sa ka pas në bëgofonde, në përgjëm. Është çun që të kesh hall vllai, edhe pse s'ka mundësi, mbaron punë. Kush e hoqi këtë erdhi vdekja, se është i shoku jon ky. o. Pse i bëre mute këtë? Hiqe çik mutin. o. Erdhi gëja, o gëja, për zotin nuk ka djalë më të mirë se Çela, më vdekshin Erdhi tërë. gëja, Po gëja erdhi ishte, jo, si kam bërë njeri. Është shumë djalë i mirë, o vlla, për Erdhi zotin. erdhi vdekja, kush i bëri mute? o? Është çun që nuk bën mbrapsh ky, o vlla, për Hiqe zotin. çik mutin, vlla. Po gëja ishte me ne, o Kozak. E, Po mban ma, më. Për ke bërë mute kot pa lidhje. A të keqen i prap, të keqen. Malbor. Kozak, po të humbur fare nga bësh. O vlla, jam në Kosovë, më thanë që do të vrasin, do të presin, po më respektuan Ore me shumë. adresë erdhi vdekja. More ti me këto vrasje. I Më bët thanë mute do pa të lidhje vrasin, kot. baba. Doni të më vrisni, Po baba, ç'i bëri për mute, kokë jo. tënde. Doni të tani karin, vlla. Hiqe pak, o, hiqe pak atë mutin. o. Kush ja bëri mute? o? O Klevis, Prit do të bëjmë moderator, hiqe çik. po qa bëhet, o Çela? Ka marrë vesh që je bërë shumë i fuqishëm ande nga Vlora. Ka filluar Edhe që rënd gjë që kohë. ka të me emër erdhi vdekja. Ishte hapur kështu pra, thamë. E kanë O bërë Çela mute ka pa hapur lidhje, biznes, ora. Pa arsye fare. O Çela, E dëgjon ora. ke hapur biznes, ora. Jo, ore, ja, biznesin që kemi këtu në live, qa biznes? S'po tallem, nga që Qa biznesi? Të hapi biznes, na marri vesh gjithë. Mora vesh që kishe hapur lokal, më thanë. E ky është lokali, restoranti. Paraditja kemi kafene, në darkë, restorant. Imagjinoje ti baba Klevis Çela pronar restoranti vlla. Që të vi me atë për parsen, e kupton vllai nuk vlla, kjo është darka. Imagjinoje Çela vlla. Po ku ke humbur o Kozaka, ka marrë malli, ku ke humbur të më vdes si Një nga pronarët më të... E, ky, këti ti takon të jetë gango, vllai, me thënë të vërtet. Ky del vlla, del në Vlorë, në Lungomare, e ke aty te kryqëzimi. Ku ndaj Jo, se rrugët baba, s'del aty ashtu e ke ai. në mes. Çela është i vetmi baba, do tërë Vlora të më vdes si të. E do, e do Vlora sepse, di pse e do Vlora, se është i drejtë, vlla, kupton? Është i thjeshtë dhe i drejtë, bravo. Shumë i Është drejtë, vlla. thjeshtë dhe i drejtë. Është shumë i drejtë për zotin. Ma tha dhe i shok i ditë. S'di kështë net me Klevisin ande nga Valona City, Klevis City. Po Kozak, po vin Behari tani në këto momente vlla, je gati për në Saran, më duket. La, po vlla, do Ti vende iki. në ato vende, I shkova, në e ato more vende, vesh ti që i shkova Klevisit në lagje, nuk më doli, e more vesh. Jo, Ka ardhë, ka ardhë në Brenda në lagje lagje, kjo. vlla. jo, E, Brenda me Valona. U babi, nuk nuk ma më merr mori mendja mua mafia, Klevis, po si nuk ma merr mendja për zotin. Në I lagje, shkova mori brenda, mafia. o vlla, brenda në U lagje. babi, po Brenda kur në eri Çole te ke ju vajtur, në po ke Itali, vajtur dale në or dale, Çole o Klevis. shoh, dale një sekondë. Ore, brenda në Çole, u trëm, Po pyete, i ja ko ku çka e ke ke. anë çole ti po ti ke ardhë. Brenda në Çole, o vlla, me life up në Çole brenda, vlla. Ka imituar Ja, Gresin me me lapa. mafian, ka imituar Gresin me mafian, ky është intrigant U tromax, vlla, kur më pa në Çole, u trëm shumë, vlla, për zotin. Po, po, futja në barku kote. U trëm, o vlla, u Filloi me trëm. gacmime djali tani kot. Po jo më çohet, pse nuk dole? Atë kërkova me Gjithë, life e, o Kozak, e gjithë çolja po komenton këtu nuk është e vërtet, vlla. I ke çuna të tërë në Po gënjejnë lokal. janë Po vlla, çuna. çunat e Çoles, respekte për gjithë çunat e Çoles, po këti pisit i ka marrë brenda. Edhe nuk Opa, doli, filloi vlla. me servilizëm djali tani. Nuk doli, vlla, për zotin. O Kozak, o intrigant. Është me garridhën, sikur thotë, erdhi me garridhën, shiku i ke çunat e Çoles. Erdhi me garridhën, thon, brenda në Çole, thon. Edhe më respektuan Ishte gjithë me çunat e garillën, Çoles. po, kam parë un video kanë qenë me garillën, po është e vërtet, më vdes si. Po i kanë vajtur brenda në Çole, ore. Po ku dëgjoj unë që ka qenë ky në çole? Më respektuan çunat e Çoles, vlla, Po çfarë do fal një të flisë. sekondë, vlla, numrin e Klevisit e kemi të tërë, si nuk e ke ti E që ka je i marr, e ka marr në telefon s'ma Ju ka kam hapur. kam dy muaj unë që i kam fut blok ti ça. Në atë katër danë. Na që gacmo kështu shumë për Ti qa lajme. thot, ja, te bilardu janë Çole ka ardhë. Shikoj çunat e Çoles, ja ku i ke, o ti vava. Jo, le, po mbaj mend videon unë që ishe me garillën, për zotin, e mbaj mend. Ah, filloi dhe babi tani, mbaj mend. që Jo, ishe re, me mbaj mend o vlla, para një muaji, jo, 20 ditëve. Të më vdesin E, të mos, kem mos. TikTok-o. Qa filloi dhe Vlla. babi, fillove ti tani kot fare. Nuk mbaj unë anën e Kozaku, të më vdesin të. Është e vërtet se ka parë me garillën. Ku mendoja Po i ishte erdha, video, i erdha po shtëpisë dhe nuk doli nga frika, vlla, nuk e di çfarë frike. mendoja ishte video e vjetër ajo po. Pse nuk dole o Klevis? Si si erdhi mafia intriganti, çka. Qa thot? Ishte me garillën sa çka. Ja, ku e ke mafjen prezent. Po se kam ditur unë. s'kam ditur. O Laçi, Laç, ta shift motrën gjysma Laçit. Me ke kjo? Është njëri këtu që shan. Po ku kam I ditur që që unë? i që atë Ja, motrën ja, qirmin. Ta qift motrën gjysma Laçit. E hoqa, po, bë. Na bu moderator. O Kozak, po ti na stresove me këto profilet e ri që vë. vlla. Dhe gacmo mafien këto me komente ti. Futi blok ti direkt, bam bam. Ashtu, bravo. Mirë pastaj se unë dua të bëj një lojë vlla, të los një lojë. Me rob Apo shtëpi o lojë. baba, Vlla, të kush themi më bëri blok, se vërtetën. di vlla, kam bërë mute pa dashje. Është si është Apo Klevis lojë. Çela vlla, po me rob shtëpi është djalë pa blok. rob. Vlla, ta kam bërë mute pa dashje vlla. I ka Kozak, baba do shikojmë do hap live-in tani, do ikët Ape live. live, Kozak, ape live. Klevis do ikët like karin vlla, edhe do vi live. Live e bythën Kozi. Live vëzgën e bythës, tapa. Në ta dhe... La Marina Bay, i ka çuna. Për ku e të vëzë, Ikë me vllai, ikë të kesh. Rrotulloj. Te goditje. Kërkoj tapa. Oh, vdiqa dhe lot, qa goditje, vlla. Pore, po thoj ati o kumarak, të kam vlla, mos bëj muhabete vlla me ne, për zotin e madh, më na bjen në një qafë, vlla. Se nuk të do njeri të keqe, vlla. Se do njeri të keqe më po. Mos të shaj, mos të bëj vlla. Prandaj i them, unë i flas për të mirë, po. Pi ça doj, ai kujton se mos Siç më flasin dhe mua, kupton? Po të gjithëve na flasin o zemra. Të gjithëve na flasin o, një moment, o, shkajmë na truri, një moment. Jo se duam, po. Merr njëri, merr tjetri, o sokol, o gjika. Merr njëri, merr tjetri, o baba, mos bëj atë, o baba, mos bëj këtë. Të gjithë të vinë ta thonë, o zemra, që... Unë prandaj isha ti që ti thosha Natasha se ai ishte acaruar për momentin. Valla, unë e dija që do vente muhabeti, do kapeshi me njëri tjetrin. Prandaj se në Natasha është më e madhe në moshë dhe logjikon më shumë për momentin. Tasha ishte në çdo live dhe edhe kur nuk i kape telefoni kumarakut, Tasha ishte në live, e kupton dhe i dëgjonte live. E pa që në asnjë nuk po i bënte intrig. Po për zotin Kumaraku ai çdo vlla, kumaraku ai çdo nxehet kot bam bum. Po nuk e kish as me mua as me ty, e kish kush po shante në live-in tënda, në live-in tim, ku di që unë me ke kish, me komentusa.